Horoskopi ditor, data 6 maj 2024. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Në këtë ditë shumë të rëndësishme në fakt të dashi do të kaloj një kohë përshtatshme për të ndryshuar dhe luk. Ju gjithmonë ju ka pëlqyer që të jeni një hap para me modën dhe të shtoni disa artikuj joshës në garderobën tuaj. Do të jeni të gatshëm për të gëzuar shpirtin tuaj nëpërmjet kësaj fushë. Demi. Gjërat po lëvizin me shumë shpejtësi. Do të përballeni me vështirësi të cilën e keni përfunduar diçka në kohë. Sapo të përfundoni një punë do t'ju jepet një tjetër në ajër pa përfunduar akoma të parën, por kjo do të jetë një vrull i dobishëm profesional. Binjakët. Jeni me shumë fat, kapini këtë mundësi për të blerë një bilet lotarie e cila në fakt do të vërë një bast ose për të investuar disa para në një sipërmarrje biznesi. Nëse po mendoni të shkruani një libër, duhet ta bëni tani. Fjalët do të rrjedhin për ju si një lum i fuqishëm. Pa u mbrëkovje me shenjën tjetër zodiakali që është Gaforia. Edhe pse të gjitha shenjat tregojnë të kundërtën, gjërat që shkojnë keq për të tjerë do të shkojnë shumë mirë për ju të dashura Gafori. Në vend që të përqendroheni në zhgënjimet e kaluara, duhet kultivoni një mendim pozitiv për të ardhmen. Energjia pozitive ka për të tërhequr një vend pune, rritje profesionale dhe lidhje dashurie. Luani. Shumë mundësi në drejtimin e transportit duke në horizon, do të blini një makinë të re apo do të ofrohet një udhtim falas. E rëndësishme është që do të jeni të lirë për të udhëtuar dhe lëvizur. Nëse keni patur një jetë të qetë dhe të nënshtruar kohët e fundit, gjërat do të ndryshojnë në mënyrën më dinamike të mundshme. Virgjëresha, parat po vijnë me një ritëm shumë të stabilizuar dhe të qëndrueshëm. Ju këshilloj që të kënaqni veten me disa gjëra luksi. Në anën tjetër do të keni edhe një forcë shumë të madhe sensuale. Dini të vlerësoni sipërfaqet të prekshme, aromat, ushqimin e mirë, muzikën harmonike dhe ngjyrat e për të bukura. Peshorja, kreativiteti juaj ka për të shpërthyer, të qëndrit në gjendje të përmbushur me anën tuaj artistike ka për të mbushur me energji. Papritur do të jeni në gjendje që do drejtoni temat të cilat dikur druheshit. Madje do të keni edhe një gjendje shumë të mirë shpirtërore për vendosje të mëdha. Akrepi, dikush që ju admironi nuk ka si qëllim që të krijojë një lidhje serioze, edhe pse jeni të kënaqur bashkë me të, ata nuk duan që të keni asnjë angazhim. Në vend që të ngulmoni, bëni një tërheqje strategjike. Kjo ka për t'ju dhënë një shans për të rivlerësuar dhe situatat. Shigjetari, një udhëtim me një mik ka për t'ju bërë që të ndiheni shumë mirë, gjithmonë nuk e keni patur kohën e mjaftueshme për të pushuar mjaftueshëm. Është koha për të aktivizuar komandën refresh. Do të keni edhe më shumë kanalizime në shtëpi, të cilat në fakt do të jeni në gjendje për të përmunduar më shumë veten tuaj për të punuar dhe për efektivitetet profesionale. Britsjapi, reputacioni juaj personal është e për i fort, kur të tjerët duan një punë të mirë, ju gjithmonë keni një telefonat nga ata. Për të leftësuar më shumë kërkesën tuaj, do të rrisni dhe çmimet. Klientët e vërtet që ju duan do të jetë të gatshëm të vinë në çdo destinacion që ju ofroni shërbimin tuaj. Do të keni rritje profesionale. Ujori, përfundimi i një projekti do të finalizohet me një çek shumë të majm. Ju keni punuar shumë dhe meritoni gjithçka si shpërblim. Blini një smartphone, laptop, pajisje elektronike, elektroshtëpiake ose dhe planifikoni një udhëtim të suksesshëm për ju. E 12-ta zodiakale, Peshit, jepni jetë dhe ide duke zbavitur prej kohësh. Mund t'ju jepen fonde për një projekt biznesi ose arti. Mos pretendoni të dukeni si dikush që sjeni, duke patur punën në një instinkt kreativ me mirësinë tuaj, keni përpatur dhe më shumë rritje profesionale. Njerëzit që kanë dështuar në këtë mision, do të këshillojnë në fusha të cilat ata nuk kanë më shumë njohuri se ju. Kështu që do të jeni të gatshëm të jepni ju atyre këshilla.